Të dashur bashkëdhetar, në kuadrin e festivalit të filmit shqiptar që organizohet në Manhattan në datën 9 nëntor, kemi ftuar në studion e televizionit Alba Life skenaristin, regjizorin dhe aktorin e mirë njohur, zotin Rolando Rucci. Zoti Roland, ju tash keni një përvojë shumë të madhe në lidhje me filmat që keni realizuar, në lidhje me shfaqjet teatrale. A mund të flisni pak për filmat që keni realizuar dhe si i keni realizuar këtu në Metropolitanin Botëror, veçanërisht në New York? Filmi tim i parë si e kam bë, është The Superintendent. Është një film që tema është burnesha, për drejtën, Albanian Sworn Virgin. Teksti me erdhë për Blerta Alika, e kështë shkryt një fjalli, u afro ke mu, tha Roland, a bod një gjë me këtë temë. E unë e shekova, ta që të isha njëm dhe javë, të shkryt një skena, a dha përvojnë. Bas 4 javë, të në gjyrojshin. Ishe gjohë shumë, si da thoi, kështë një vullnet të madhë, kërë fillon, e u knaqa shumë. E dhe tema ishte një gjohë së në qertë, jo një temë orientim seksuale, po ishte një temë kulturore. Me respekt e kulturës. Po, është e vërtet në fakt që kanë qënë burneshat shqiptare, por nuk e di, juve e kështë dëgjuar më përpara në lidhje me burneshat shqiptare? O është një gjithë interesant, pëse këto vjetë të fund, shumë ka dalë në media të Amerikës për këtë temë. Glenn Coase bënë një film, në ajo e përkraha uatë kulturën tonë për një rolë serios që ka bënë një film. Ka pas di dokumentar më duket, edhe unë kam pas një liber, vetë këm studiu për këtë gjohë, për kulturën. Janë disa në fakt dhe veçanërisht shkrimtarja e famshme që fitoi çmimin Nobel dhe ajo ka shkruar për burneshat shqiptare dhe fakti është që mos ndoshta të huaj duan që të angrenë artë, që Shqipëria ka pasur vetëm burnesha dhe nuk ka ekzistuar feminiteti, se është mbritur në artë në fakt, roli i burneshave. Po. Se di e se shikojnë, njëri ju i ashtë unë është shumë zorë për të kuptohë qarë është burnesh, si i bje në kulturë, si e vazhdojnë jetën, është një gjë shumë thkelë, unë se di janë kuptojnë të i ashtë në dhe njerë, të ato jenë pak thjesht e kapin, e ne si i kuptojnë si kulturë, e kuptojnë si kultura tonë. Po, si kultura tonë, sepse në munges të një djali, fëmija që lindë të si vajzë detyroj në disa zona, jo në të gjitha zonat e Shqipëris, ishin zona kretësisht të veçanta, që mund të ndodhin rastet të veçanta që vajzat të vishesh si burë dhe të mirte detyrat familjare si burë, dhe kjo juve ju ka frymëzuar. Do t'jetë interesante, kur ta shikojmë në fakt filmi dhe ju urojmë shumë suksese. Cilët janë disa nga aktorët që marrin pjesë në filmin Superintendenti? Dhe të drejten një mora këtë Amerikan. Eshe Brooke Volkert, e luën rolën e Shota, Burnesha. Kate Mason, e luën Julie, Amerikane, si luën atë rolën me Burneshen. Edhe Noel, John Noel, e luën rolën e dashnori të Julius. U mundova të drejten të gjaj shqiptarë, për ishte një që si thashme vullnet, shkum, nga rejnë që të abujmë sa më shpejt. Do me thënë filmi do të jetë në anglisht? Krejtë anglisht. Krejtë anglisht. Janë të shkruajtura, është i përkëthyër në Shqip? Jo. Nuk është i përkëthyër. Jo. Do të jetë interesant, por me gjitha të me themë për këtë më shumë, se nga që quet java e filmit shqiptar dhe a do të ketë penges për të afruar publikun shqiptar për të parë filmin Superintendenti, me qënëse është në anglisht? Jo, të tema është thjesht, nuk e bëna shumë e këmkome me të folme, është aksionet një riu. Veprimi që ata do të kryë. Qajo është, në qajo është qëllimi i burnesh, në kërë si do me thani një gjo, po si e mban një riu, si e mban ve vetën, qa rol luën në social, edhe si përkrat me burë dhe femën në një moment. Para dy vjetë është mos gabojmë, juve keni shfaqur komedin Ftes për Martes. Ishte mjaftë interesante, u shfaq në Production Club, I think. Producers Club, në Manhattan. Në Manhattan. Dhe ishte mjaftë interesante, sepse e troqi publikun shqiptar, dhe ishin disa aktore shumë profesionale. Si e realizuat këtë dhe keni ndërmënd që ta shfaq një përsëri? Du të api prapë, dhe drejten, mund të këtë pranë verë. Ajo ishte një andër për mu, thashtë të bujnë një shfaqë me krej shqiptar. Ka nanë karakterë në shfaqën tim. E buëm në Producers Club, aje është teatrë si pronarët jenë shqiptarë, për dibre. Aje si me dimonte për sinën, për të vizetu, për të litë, shqiptarë, në aje artisë shqiptarë për Shqipënije. Edhe unë vetë shqiptarë,
e shkruajta edhe edhe e realizova një gjë si thash si ëndër për mua, ta bëjmë një gjë si shtet tona. Jo të marrim një shfaqje për dikun tjetër, jo një pikpamje si dikush na shef shqiptarët, por dhe që ta bëjmë një shfaqje si ne më tallim veten pak, edhe pak ka të drejta, ka realiteta që edhe për mua shumë kënaqësi. Është e vërtet, në fakt, erdha vetë ndoqa filmin, edhe pash që publiku ishte mjaft interesuar dhe u shfaq për disa ditë dhe pikërisht duhen falënderuar dhe pronarët e vendit ku juve i shfaqni, janë vërtet njerëz bamirës edhe ndihmojnë mjaft artin edhe kulturën. Mund të flisni pak, le të ecemi pak tek filmat që juve realizoni. Si keni arritur, në çmoshe keni filluar dhe si keni arritur që të komunikoni jo vetëm me publikun shqiptar, por edhe me publikun amerikan? Lidhjet që juve keni me regjizorët amerikan, aktor amerikan? Të drejtë, unë si aktor mundohem 17 vjet në këtë degë, u fillova në komedi edhe një grup komedi si shfaqim në Manhattan. Me ato e bëna shkollën, do të drejtën. Nuk s'kam bërë shkollë tamam për aktorë, për artistë, për regjisor, po me atë grupën si 8 vjet bashkëpunum për komedi në 4 qoshe të New Yorkut. Ka i mosh, kom një në Texas, kemi shko u bilim, e në qa ishte shkolla tim. Për ja gjo, ja pasit të drejtën, jem kontakt me shumë Amerikanë, edhe për ta që du t'i afruj shqiptarët pak. Se ne kemi talent, kemi shumë talent, e kemi shumë vendet si më një lidhim njëzit brenda, kemi shumë të fort për këtë gjo. Veçanisht në përmjet artit. Për një artin e kemi shumë, gjina me vjenë si në Amerikë, si nuk garen një pak ma shumë pas këtë punë. Me qënë se Rafjala në lidhjet që juve doni të kryoni, si i kryoni lidhjet edhe me shqiptarët? Ka shumë të rinjë që e dashurojnë artit dhe që marin pjesë në aktivitetet të ndryshme dhe njëkosisht në aktrimin e tyre. Si keni kryuar lidhjet me studentët shqiptarë, ose ata që kanë baruar për artë? One bëj reklamë kërë bëj një film, ose një shfaqe, e në kushti e shqiptarë i marrë për para, folje me ato, du të lidhe me ato, i mbaj në ombrë të atinve, kërë ka një film qëtër, e të kush më bënë telefon rëllam, më duhet një shqiptar, që e ku i ke, krejt, meri, të lutë e meri, meri njo. I kam gjendë vetë si mundohen të bënë artist, në to kanë një shok, kanë një rreth si jenë artist, duhet krejt i bashkoj, e nuk arruj asë njëri, të drejtëm. Njëkosisht duat të ndalim, sepse përmëndët pak edhe fëmit, ju jo vetëm që jeni aktor, regjizor, skenarist, po dhe një baba shëmbullor. Si televizion Alba Life, kemi kënajsin që ti përshëndesim të dy djemë të tuaj, sepse ata kanë qënë edhe student të shkollave Shqipe, të shkollës Shqipe në Staten Island, student shëmbullor, që e flisin aq bukur Shqipen, dhe të manisnin edhe me seriozitetin e tyre dhe aktrimin e tyre. Cila është tani detyra e tyre, me qëfar po meren, si Diloni edhe Kastrioti me emra aq të bukur, që ju më keni spjeguar pëse i keni vendosur për Kastriot nuk është problem, po dhe për Dilon, do të desha të dija se me qëfar po meren tani, Diloni dhe Kastrioti? Diloni i mboshi 13 vjetë, si mjetër shkollë mesme në Amerikë, për dhe bua në shfaqe, i ka i në zemër, bua një disa filma para në 10 vjetë edhe një reklamë në Jersey, edhe para sa muaj buni The Machine, që është një shfaqe në Manhattan, ishte off-Broadway play, edhe të roqëna, ta ishte në ensemble të shfaqes. Ajo u qmen gjalli, të drejtëm. Tha, babë, kam bun film, për ta shdu vetëm teatr. Edhe si vizje, si projekt, si qarë kuptim që ishte. Qfar roli kështë në film? Ishte në teatr, në shfaqe, a ishte roli ensemblit, ajo si s'kishte fjallë, pa e lunte me të rola kryesor për të vazhdo temën, për të vazhdo temën e shfaqës. Edhe ishte një organizim në thkel, ishte rehearsal, 18 erë bu një shfaqën. Pagu, gjalli, gjenë të ashe, bravo, bab. Kine fillim me rogë. Po e shumë u kënaq me atë, tash bun me dhja, është një shfaqët qeter, është të bun bas një muj në Manhattan. E zani ka një roli gjalli, na është një shfaqët grek e vjetër me dhja, edhe e në luën një rol në atë tash. Është në prova, për atë. Kur të mbaroj shkollën e mesme, ku ka dëshirë që të shkoj? Do në shkoj në Wagner High School, këto, në Staten Island. Je, në Wagner High School, edhe është kënajsi të visë pëse atje punoj në Wagner High School. Kam organizim shumë të mirë për shfaqe. Shumë të mirë për artin. është vërtet një shkollë që është në vëndin e parë në lidhje me artin, por kam folur dhe erë tjetër, këshu që e mirë presim. Dhe ndërko, duat të them që në basë shkollës së mesme, ku do të vej? Do të vej
do të vazhdoj rrugën e artit apo çashto thot i ri u shënde është pak i vogël për ta xhojë po sikur sikur foli më do të shkon në Hunter College kanë një ide shumë të mirë për artin, do të ri afër shtëpisë afër familjes, jemi pak emigrant të vjetër, jemi ne kret rrim pak afër, ne zëndë të shpërndahemi shumë. Ashtu e kanë dhe tash. E ka qef, ka shko në HB Studio, ma tanë ka marrë dhe klase, po e vazhdojnë bas dëshimin vetë. Onë si ku më thamë me zorë, babë, ku më thamë bo qartë do ti, kur dhe dush të ndihim, onë të qojë, onë të bi, s'ka problem. Po, si do qoftë, ata po vazhdojnë rrugën e artit, me siguri që janë ndikuar nga babai, nga Rolandi? Po, i kam të rjekë në gjithë gjithë si kam bo. Gjithë shfaqës i kam bo, i kam të rjekë. Ajde, da shokës, da shokës babin, si ka bo. Njerë, onë e para disa vjetë, i thash kastrioti, fulim me kastrioti, i thash babë ta la, zduma, jem lodhë. Ajde, da babë së në lash. Ta si, ta me ti i lash, onë si të vazhdoj. Shumë e bukur. E në dhej drejtën, ajde, pi atë vodës, onë këmë qëtë për para. Ashtë e mërtet. Juve jeni emigrant i vjetër, si që thati i vjetër, relativisht. Keni lindur në Amerikë, apo... Unë jemi lindur në Dibër, Dibërës madhe, në Maqedoni. Në Dibërën e madhe, po. Jemi në Amerikë tash gati 25 vjetë. Sa vjetë që ke ardhur? 3 vjetë që gati. O, 3 vjetë. Dhe keni ruajtur gjuhën shumë bukur, gjuhën Shqipe. Keni folur në shtëpi, orë si... Në shtëpi, ne ishim prindit tim në këtë ishin anglisht sefte. Ishim një malë shqiptarë, kur edhem sefte, më shtetëm në Church Avenue. Ate kishtë e shqiptarë në malën tonë. Në Brooklyn, në Brooklyn, po. Në Brooklyn. Atere unë ngritëm pas në një vjetë, në shkom në Ocean Avenue, në Midwood, një malë. A që ishim vetë, s'kishim asë një shqiptarë. Po, tu folë me nanën, tu folë me babën. Nanë ti me zhdo të djelë, tonë të pa qeterët me njësë bashkë. E kishtë e regullë. Baba pëno të natën, ne në shkollë, ma jetë u garenë, tu më bajtë shtëpinë. Për tha regullë, zhdo të djelë me njësë bashkë. E në pja që bëshim lafë, vazhdojshim, e vazhdojim gjuhën, ashtë o kulturën, edhe rrishim si familje. Është gjë mrekullueshme që të mos e harrosh traditën dhe aq më tepër që ju po e pasironi nëpërmjet filmave të ndryshme, skenareve që ju realizoni. Cilat janë disa nga momentet më të vështira gjatë jetës suaj në xhirimin e filmave, or skenarin, or me aktorët, dhe momentet më të bukura? Ma vështirë është ti gjash aktorës i lidhen, si përshtaten, si e kanë atë pamjen si ti e kje. Që unë kam, kërë shkruj skenarin, unë kam zërin në vesh. E di në trusi të duke, e di qarë dil të kje, qarë drit të kje, e di krejtë. Për është zorë të marrës një aktorë, si njaj më të shekon atë gjohë. është pak fështirë. Për sa lidit ajo, sa i jetë të mamë në venë, s'ka gjohë ma bukur. Dë muaj në lotë nësi, kërë e thonjë lafin si i ke premto ti, në andë dhe ke pa, e ta thot gjallë një riu, ajo është moment i ma bukur. Êshtë e vërtet. Cilat janë ëndrat e Rolando Rucit për të ardhmen? Në qëfse për shëmbull filmat, si që është java e filmit, do të realizohet me çmime, me konkurset të ndryshme. Qëfar? Unë vetëm du të vazhdoj, vetëm du të shkryj ma shumë, jenë të bua një film shkurt prapë me një temë shqiptare, zdo da të tregoj temë një. Jemë të gjiru bas një muj, gërkoj artiste tash. Edhe në mod, kam shkryt një skenar për një full-length film, feature film. Duda gjëroj në Shqipëni, të jetë krejt tekstin në Shqipë, është tema është për një shok tim qarë karë përjetohë në kohën në Shqipëni, kur piramida, gjëja ekonomia, ishte një gjëja koja ko shumë keqë, e na e iku në Greqi, e në si ka përjetohë kohën në Greqi, për një koja shumë të shkurt, është një gjëja shumë rëndë të drejtën, më ka lujtë, onë du t'i falim të rrë ati si ma ka të rgu historinë e vetë, të shumë është dramë vete, sepse veçarish piramidat ndodhen në 97-ën dhe shumë njërës u larguan në prak të luftës civile, u shkuan në Greqi, në vëndet ndryshme, edhe duke të reguar ju më kujtoni 97-ën, që edhe ne herdhëm në shkurtën 97-ës, kështu pikërisht nga fillimi luftës civile. Sigurisht që një artist, një shkrimtar, dojë mos që e inspiron për të dhenë para publikut atë qëfar ka ndodhur dhe atë që është me prekshme. Në botën e kinematografisë, veçanërisht duke jetuar këtu në Amerikë, ju keni mundësira shumë në lidhje të ndryshme, sepse jo vetëm që duhet të jesh talent, dhe kjo nuk diskutohet, meritokracia është baza numër një, por edhe lidhjet janë ato që kryojnë dhe që e përhapin
botën tuaj, filmat tuaj, si do të si realizoni, si do të realizoni këto për të ardhmen? Unë kam dëshirë për shkakun që ty shoh një ditë për çmimin Oscar. Ne nuk kam dëshirë. Ne nuk kam shumë dëshirë. Është vështirë, ne kemi shumë lidhje në atë vend, në Amerikë. Pa është gabimi tonë. Si imigrant, ne jemi lodhë në basë punë. Jemi lodhë futi gjemë, futi vajzat në punë, dë martohen njërët, ajo është një gabim këto. Është interesant, unë ka pas familje në Maqedoni si jenë artistë. Jenë teatrë, ne jemi krenarë si jenë artistë të ndej. Për korbo është artistë këto, mëse lodhë kohën. Se ato atë që më mbojnë, për ne këto kemi punë. Interesant, ja. Një kuptim kretë ndryshe është. Do t'je përhapin këto lidhje. Çdo shqiptar është do t'a qetë dhe urën këtë qetëri, të ajde, me ka ndim, me ka mundësi. Edhe unë jem në atë mentalitet. Kush do ndim, bo më telefon, s'ka problem, erdha. Qa është duhet? Ja, ashtu është në fakt. Duhen krijuar sepse nuk është sepse ne nuk kemi, jo se kemi me janë shumë, por ata që janë, vërtet ata janë të lidhur shumë me kombin shqiptarës, duke filluar nga Sten Dragoti me origin nga Tepelena. Kemi Mike Dusin tani, Eliza Dushkun, Lushaj, Toni Dovolani që shikohet nga miliona e miliona shikus me cilin jemi te për krenar, pikrish me këto lidhje, mendoj që realizohet, kemi mundësira shumë të mëdha. Juve përmëndët Dibrën në Macedonin, cila është familja e Roland Uruqit, rënjët që i ka në Dibrë? Dibrën, ne jemi familje Uruqi, disa të thënë Oroqi, varet ku që thotë. Jemi, si ma kanë të rëgu, jemi pi familje matë vjetër në Dibrë. Ashtu. Që ashtu kemi të qurë. S'kemi mbet shumë në Dibrë, të drejtën. Dibrë është mbrazë, gati krejtë. Kam të kushëria që kam një alë, që kam mbetë. Që ajo është një familje vogëlë. Ne jemi gjatë kohë këto, si di krejtë rranjet. Pika e antë të nanës, jemi Tominaj. Nana është Mbes Leshi, e ato jenë familje e madhë. Haji Leshi e kam Shtërdaj. Ashtë Mbesa. Ta Alis, Alis Mbes i Haji Leshit. E kemi një rranjë të thkelë në Dibër. Kemi një rranjë për edukim. Si këmë dëgju, Shtërgjishi kanë shkohë në shkohë, kanë shkohë në Stambol, për Egjipti. Shtërgjishi atime ka linë në Egjipt, e ka ardhë në Dibër. Një qëte me jati e vetë ishte ojgjë, e në të bëhë shkolla që, në Turqi kanë bëhë shkolla, kanë pas vullnet, kanë garen bas andra. Po, të mamë andrat edhe besoj Rolandi po i realizon këtu në Amerikë, dhe është bukur kur vjen nga një familje patriotësh, dhe aqë më tepër që e kanë dashur kulturën dhe Dibra është daluar, Dibra është një vënd të tepër arsim dashës, që kanë zjerë burat të shquar, arsimtar të shquar dhe vërtet për ulemi me respekt. Faleminderit Roland dhe ju urojmë shumë suksese në punën tuaj dhe në botën e artit. Shumë faleminderit juve. Të dashur bashkadetar, ndoqët intervistën me skenaristin, aktorin dhe regjizorin e mirë njohur, zotin Rolando Rucci. Për televizionin Alba Life, Kozeta Zylo, New York.